Ka vdekur kompozitori i njohur shqiptar Fari Beqiri. Indieri ishte autori shumë veprave artistike, pas vetes ka lënë një bagazh të madh artistik. Për nderuar jetën dhe veprën e profesor Beqirit, artiste politikan kanë bërë homazhe pranë arkivolit të tij në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Kolegët e ngritën lart veprimtarinë e tij kulturore e artistike. Më pas, ai u varros në varrezat e kryeqytetit. Njihej si njëri ndër kompozitorët më të shquar. Fahri Beqiri ishte edhe profesor në Universitetin e Prishtinës. I lindur në vitin 1936 në qytetin e Mitrovicës, por që rrugëtimin e tij profesional e filloi në shkollën e mesme të muzikës në Prizren për t'i vazhduar studimet në Akademin e Muzikës në Beograd. Me të kthyer nga studimet akademike, Fahri Beqiri kishte filluar punën në shkollën e pedagogjisë, dekën e muzikës, ku më pas kishte bërë edhe hapjen e fakultetit të artit muzikor, ku deri në vitin 2011 kishte qenë si mësimdhënës. Në Teatrin Kombëtar të Prishtinës u bën homazhe nga komuniteti artistik. Këngëtari Ilir Shaqiri thotë se veprimtaria e tij ishte ndër më të rrallat. Për shumë gjenerata të reja, për shumë breza të ri të këngëtarëve dhe grupeve të reja, dhe me plot përgjegjësi e them që ai arriti të ngre në nivele artistike grupet e reja, këngëtarët e ri, ata që ishin amatorë. Ai themeloi shumë festivale të këngës popullore. Erdh Misiti, Kënga e Rinis, Madrigali i Ibrit Plak, Moje Mira, Shkoj e Vi, Floturim si Zogu, janë disa nga veprat me të cilat njihej kompozitori Fahri Beqiri. Ndërsa drejtori ansamblit të këngëve dhe valëve Shota Shefqet Gjocaj, tha se përveç aktiviteteve të shumta, Fahri Beqiri ka qenë udhëhecësi i parë i ansamblit. Ka qenë njëri shumë i veçantë për ansamblin Shota. Praktikisht, për ata që nuk e din, Fahri Beqiri është drejtori i parë shqiptar i ansamblit Shota. Për të respektuar jetën dhe veprimtarinë e tij, homazhe bëri edhe ministri i kulturës Hajrullah Çeku. Sot po i bëjmë nderimet e fundit për Fahri Haxhi Beqirin, një nga kompozitorët e gjeneratave të para, ose personi që në fakt e ka sjell profesionalizmin në kompozim në Kosovë dhe që ka qenë edhe themelues, edhe udhëheqës i shumë institucioneve të rëndësishme, edhe kulturore, edhe edukative, edhe mediale në Kosovë. Ngushëllim e familjes i ka shprehur edhe presidenti i vendit Vjosa Osmani, e cila ka thënë se Fahri Beqiri ka qenë një kompozitor i cili ka ndërlidhur muzikën klasike me atë popullore dhe si i tillë do të mbetet një referencë për prezat e rinj. Kompozitori i shquar Fahri Beqiri u varros pas dite në Prishtinë.